Apo duket pak si kështu, mirë se erdhe, Ola. Po për ty qysh ma ndrysh, ma kollaj atje, po di musi këtu po duna mu, ko qytë dhe qysh të pi. Nështë me ko pak shlirona. Rudi si petu. Jo, shumë na mësni ke unë. Edhe, o, edhe Pip, Dea. Përshëndetje. Kush më ndihmon e fiton një kastravec turshi që ka efekt magjik? Ju a plotëson Be, po tri të boj, dëshira. be, po të boj që kretë shoqët kanë me mu lajmëru me ne. A guxon me na tregu se cili nga kamermanët të shkon më së shumti nerva gjatë xhirimeve, që ta heqim prej pune, apo veç Hajdari? Është është, Jo, me nuk është. përballë meje është. Jo, me çfarë po gëneri sot serdh. Shyqyr si serdh. Kjo do të thotë që unë nuk e bëj hesap atëherë. Qitë, mos u tut, qitë. Hajde, shpejt, qitë, sa të mundesh. Dhe shërbim me salcë, biberit gjelbërt. Fa lezeti me pregadit kuzhinë gjerit. Rudi din edhe sallata me bo. Si që shumë rrenë këtu si kunat. Dalin para gjykatësit edhe i thot gjykatësit pse se ki lajmëru që kartelën ta kanë vjedh. Tha valla shok gjykat nuk kom lajmëru, tha se hajni harë gjithë ke ba pak se gruja jeme. Edhe ai po të tha, hajde tha, provoje, tha fishën, jo, thash nuk e provoj, thash se në fish bon thmit të gërbat. Se ajo fisha e vogël, edhe ati si duket i ka pëlqy ku morin jeme, ja nisi, dhe unë thash, i vërë, të ko ka i mërzitshëm. Në Morene ka pas lokalin Donati, me bëj këtu në skafet, ftofta. Edhe po, të shkojshëm na pesë shoqe edhe veç mu më vige në skafja. Opa! Opa! E ma bëshi qyre kë artisti, jo, më artist. Shumë e re, pa përvoje, kom ditë çka du. Du një burr i cili tranohet mas meje. Edhe qita, do me thonë, qita e kom gjetë. Po, është shumë interesant qysh ma ka që Zoti që ato që e kom dasht, edhe Lumja. e lumja. A di pse? A di pse ti ja? Se kur Se vjen, unë 50 vjetë pi boj me Agimi, dash besoni, dash mos besoni, hala nuk më ka thonë që më don. Me kesh po keshin, a o mirë, a ja kemi qëllu, a jo veç këti.